Mirëmbrëma të gjithëve, unë jam Juri Krisafi dhe ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në ABC News. Pas intervistës së kryeministrit Edi Rama në Rai 3 dhe përgjigjeve të tij ndaj akuzës së ish zëvendësit të tij Ahmetaj, opozita ka kërkuar mocion me debat me shefin e qeverisë në kuvend. Foltori akuzon qeverinë për lidhje me krimin pas konfirmimit sipas saj nga ish zëvendës kryeministri Berisha Bënthirje edhe për protest jashtë parlamentit. Opozita, grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike, ka vendosur që të protestoj të njëjtën përpara parlamentit, ndërsa do të jetë duke u zhvilluar seanca plenare. Vendimi erdhi pasi televizioni Rai 3 transmetoi të dielën në mbrëmje një dokumentar për Shqipërinë, ku mes të tjera është bazuar në disa deklarata të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, në kryeministri hynë njerëz të botës së krimit. Këtë të hënë kreu i shumicës së deputetëve në opozitë Gazmend Bardhi, përmes rrjeteve sociale tha se grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të kërkoj zhvillimin e një debati parlamentar të njëjtë mbi këtë çështje, duke ushtruar përgjegjësitë e tij në raport me interesin publik dhe duke nxitur një debat real parlamentar për masat që duhet marrë kuvendi i Shqipërisë për prerjen e lidhjeve të krimit të organizuar me qeverisjen. Sipas Bardhit, Edi Rama duhet të japë dorëheqjen. Kërkesën ai e dorëzoi më pas zyrtarisht në kuvend. Nëse ky mocion do të pranohet, duket se opozita do të reagojë jo vetëm në rrugë, por edhe në parlament. Pasi u distancua nga presidenti Partisë Lirisë Ilir Meta, deputetja Monika Kryemadhi zgjodhi për herë të parë të komunikojë me mediat nga kryesia e kuvendit. Ajo depozitoi një projekt ligj për përforcimin e rolit të deputetëve në raport me institucionet. Kryemadhi u shfaq dyshuese nëse do të jetë apo jo kandidate për deputete në zgjedhjet e vitit 2025. Monika Kryemadhi duket se ka vendosur të mos bëjë rezistencë, por të distancohet prej selisë së Partisë së Lirisë, duke gjetur rrugë të reja të daljeve të saj për mediat. Unë në fakt nga ky podium e kam për herë të parë që flas si deputete. Kryemadhi ka lënë pas krave edhe të shkuarën e saj si kryetare ish LSI-s, që e rimori Meta duke i ndryshuar emrin në Partitë të Lirisë. Të qenuri deputet është tashmë një prioritet tjetër përballë asaj që kemi kaluar. Përballë të gjithë situatës, Kryemadhi shprehet e paqartë dhe dyshuese nëse do të jetë apo jo në parlament pas 2025-s. Detyra ime si Monik edhe si deputete është që deri në momentin e fundit ta kryej me dinjitet, me integritet dhe deri në fund. Por pastaj se ç'do bëj unë me kandidimin tim ka akoma shumë kohë. Në kuvend, Kryemadhi shkoi për të depozituar një projekt ligj i cili forcon pozitat e deputetëve në raport me kërkesat për informacion që mund të kenë për çështje të ndryshme. Ky projekt ligj do të jetë një shtys për çdo deputet që do të kryejë veprimtari, edhe të pavarur, për denoncimet abuzive dhe të institucioneve dhe për palishmëritë e tyre. Sot miqësoria e Shqipërisë me Liechtensteinin për të folur pikërisht për këtë ndeshje që është sot në orën 20, por edhe për zhvillimet e tjera nga sporti. Unë jam në studio sot me kolegun Ertan Prifti. Tani mirëmbrëma, mirëserde. Mirëmbrëma. Është për publik formacioni i kësaj ndeshje, një test, të themi, përpara Euro 2024 dhe vajtjes së skuadrës sonë kombëtare në Gjermani. Po jo pikërisht për shkak se është në vazhdim e përgatitjeve për finalet e Euro 2024, ndeshja kundër Liechtensteinit merr këtë rëndësi. Pasi rivali dihet është modest, por gjithsesi janë prova me formacionin dhe do të japin ide më të qarta Silvini ose i përket formës futbollistëve, por edhe ata që do të përdori gjatë kampionatit evropian. Unë do të njohë menjëherë me formacionin zyrtar, vetëm pak minuta më parë Silvini publikoi listën e futbollistëve që do të zbresin në fush nga minuta e parë në stadiumin e Aladës në Ungari kundër Liechtensteinit. Shumë surpriza, siç thash, janë prova, teste, eksperimente të Silvinios, por disa dhe detyruar. Por do të jetë e trit Berisha. Ndërkohë në qendër të mbrojtjes mungon Gjimshiti, i cili vetëm dje pas dite, pra të dielën, ishte në fush për ndeshjen e fundit të serisë sa me Atalantën, ndërsa në krah të tij, pra në qendër të mbrojtjes, do të luajnë Ajeti dhe Ismail, i cili kthehet si titular pasi mungojnë gjatë misoreve të marsit për shkak të dëmtimit. Nuk ndryshon krahu majt me Mario Mitaj, ndërsa në krahun e djathtë do të luajë si titular Ivan Balliu. Ndryshime edhe në mesin e fushës, në digën e parë para mbrojtjes, Kristian Aslani dhe Klaus Gjasula, ndërsa për para tyre në rolin e regjizorit do tjetë Nedim Bajrami. Titular për herë parë me kombëtare në Shqipërisë do të debutoj Arber Hoxha, një nga prurjet e reja të Silvinios, po ashtu në qendër të sulmit Broja, ndërsa në krahun e majtë luan Jasir Asani. Pra është ky
formacioni zyrtari i Shqipërisë për ndeshjen kundër Liechtenstein-in në orën që do të luhet në orën 20 në stadiumin e Aladës në Ungari, ndërkohë këto janë pamjet e fundit nga dhomat e zhveshjes të kombëtare së Shqipërisë, pra gjithçka është gati. Tani çfarë ka ndryshuar nga formacionet që kemi parë tek eliminatorët? Është një eksperiment i radhës, të themi? Po, sigurisht, si thash, disa janë zgjedhje detyruara, por janë edhe teste me lojtarë për të parë formën. Gjimshiti do të jetë titular, pra dihet zyrtarisht që mbrojtja dyshja e qendrës titullare në Euro 2024 do të jetë ajo me Gjimshitin dhe Ismailin. Por aktivizimi i Ajetit dhe gjatë ndeshjes me shumë mundësi edhe i Kumbullës dhe Mihajt do të janë si teste për të parë pra gjendjen e zëvendësuesve, pra lojtarët dublant të titullarëve. Po ashtu në krahun e djathtë gjithmonë ka luajtur Hysaj, ndërsa sot do të luajë Balliu. Po ashtu një ekip më ofensiv është ky me Arber Hoxhaj në krahun e majtë të sulmit, pasi gjatë eliminatorëve ka luajtur gjithmonë Seferi me një rol akoma më mbrojtës se sa sulmues. Pikërisht këto janë testet që bën Silvinho përpara finaleve të Euro 2024. Nëse do të ketë një rezultat pozitiv, të themi sot, kjo mund të jetë një informacion që ne mund ta shohim edhe në Gjermani, pse jo? Kam dyshime për këtë, sepse thash ky është një formacion më shumë ofensiv, por ndaj skuadrave si Italia, Spanja, por edhe Kroacia, kam përshtypjen që do të jemi një skuadër më mbrojtëse pasi. Do luajë në sulm atëherë Silvinho. Do bëj lojën e tij, skema nuk ndryshon, është e njëjta skemë 4-2-3-1 që ka përdorur gjatë gjithë eliminatorëve si të vinë, që në dita e parë që erdhi gjëra e parë që ndryshoi ishte skema nga 3-5-2 që përdorte Edi Rea, para arsit ia i kalojnë në 4-2-3-1, pra është një skemë më sulmuese, por gjithsesi detyrat që kanë futbollistët gjatë ndeshjeve ndryshojnë dhe si ka unë të mora shembull Seferin, i cili është një lojtar sulmues, luan në krahun e majt, por gjatë sfidave në kombëtarin e Shqipërisë ai ka një rol që të rriqet akoma më shumë në krahun e majt për ndihmuar skuadrën edhe në fazën mbrojtëse. Qëndron pak tek një transfer shumë e rëndësishme që po bëhet nga Paris Saint-Germain te Real Madridit, është Kylian Mbappé, i cili shkon tek Real Madridit dhe kemi zyrtarizimin e transferimit pikërisht sot pasdite, nuk e di në çfarë ore. Është nga ato lajme që kanë mbajtur të ngulur gjithë media ndërkombëtare te kur do dali zyrtarizimi i transferimit nga Real Madridit. Është çështje minutash, por gjithsesi vetëm pak orë më parë vetë Mbappé e zyrtarizoi transferimin dhe kujt e zyrtarizoi? Presidentit Francës Manuel Macron, i cili shkoi të vizitonte skuadrën kombëtare të Francës. Nuk e dashur Macron që Mbappé të largohej nga skuadrat e Francës. Macron ishte njeriu që e bindi që shtyu qëndrimin e Kylian Mbappé te Paris Saint-Germain edhe për një vit, por këtë herë nuk e doli, madje kishte edhe tentativa sipas mediave franceze se Macron do ryri sërish për të bindur Kylian Mbappé të qëndronte te Paris Saint-Germain, por këtë herë nuk e doli dhe Kylian Mbappé do të jetë futbollisti i Realit Madridit, është transferimi dhe do të jetë transferimi më i bujshëm, paktën nuk ka të tillë në të projektuar gjatë mërkatës së verës, kjo do të jetë më i rëndësishmi, Reali Madridit e ndjek prej kosh, i humbur del Paris Saint-Germain, pasi Mbappé transferohet me parametra zero, pra si një lojtar i lirë, ende ka përfunduar kontrata dhe? Ka përfunduar kontrata, nuk pranoj të rinovonte, ende nuk janë zyrtare detajet e kontratës me Realin Madridit, mediat shumë pranë klubit Madrilen, që janë gjithmonë të mirë informuara si marka dhe as flasin për një kontratë deri në vitin 2029, pra një kontratë 5 vjeçare për Kylian Mbappé. Të falenderoj tani që ishe me mua në studio. Faleminderit juve. Ecim më tej me edicionin, avokat Sokol Mëngjesi nisë drejt një spitali në Athinë. ABC News ka mësuar se ai u nis pasdite me avion charter në kujdesin e mjekëve për mjekim më të specializuar. Mjekët thanë pas vlerësimit më të fundit me skaner para ditën e së hënës se kanë ndërprerë medikamentet që e mbanin atë në gjumë dhe do të bëjnë zgjimin gradual të tij. Prej së mërkurës, avokati ishte në gjendje të rëndë, i intubuar për shkak të dëmtimeve në kokë gjatë sulmit brutal nga 3 persona. Ish-kryetari i bashkisë Kamzës, Xhelal Mziu, është të thirrur në SPAK. Ai tha se është marrë në pyetje për dy tendera për pastrimin e qytetit që dyshohet se janë përfituar në mënyrë abuzive në kohën kur bashkia drejtohej nga Mziu. Kallëzimi ishte bërë në 2019 nga Këshilli Bashkiak, ndërsa bëhet fjalë për dy tendera për pastrimin e qytetit që dyshohet se janë përfituar në mënyrë abuzive. Xhelal Mziu, deputet i Partisë Demokratike dhe ish kryetari i Bashkisë së Kamzës, është paraqitur të hënë në prokurinë e posaçme.
Mësohet se Mziu ka dhënë sqarime në prokurori si person që ka dieni në lidhje me disa tendera të organizuar nga ana e bashkisë që e ka drejtuar për disa vite. Pas daljes nga SPAK, ish kryetari bashkisë së Kamzës pranoi se ishte thirrur si person që ka dieni pas një kallëzimi të vitit 2019 nga ana e anëtarëve të Partisë Demokratike të Këshillit Bashkiak të Kamzës. Në lidhje me një çështje për dienin tim. Për tenderat, në kohën që keni qenë kryetar bashkisë, kryetar bashkie, ka të bëjë me shëndrimin juaj. Ishte thjesht një drëndësim nga këshilltarët e PD-s në lidhje me. Dhe për çfarë bën fjalë ky? Hetimet për abuzimin me tenderat po kryhen nga prokurori i posaçëm Elvin Gokaj. Deri më tani Mziu është thirrur në cilësinë e personit që ka dieni, ndërsa bëhet fjalë për dy tendera për pastrimin e qytetit, që dyshohet se janë përfituar në mënyrë abuzive. Kjo është hera e dytë që Xhelal Mziu paraqitet në prokurorinë e posaçme, ndërsa është thirrur më herët edhe në korrik të vitit 2022. Policia shpalli në kërkim një 34 vjeçar nga Tirana, i cili në bashkëpunim me një notere dhe tre punonjës të një institucioni financiar mashtronin qytetarët duke u marrë të dhënat personale. Ato i përdornin për të hapur kredi në emër të viktimave të mashtrimit. Pre e kësaj skeme e kanë rënë 11 qytetarë. Policia e Tiranës goditi një grup kriminal që mashtronte qytetarë të ndryshëm për përfitime monetare, duke marrë kredi në emër të tyre në institucione të ndryshme financiare. Një 34 vjeçar shqiptar që banon në Gjermani është shpallur në kërkim pasi gjykata ka caktuar për të arrest në burg. Në bashkëpunim me 4 persona të tjerë dyshohet se ka mashtruar 11 qytetar. Ledion Vrapi u kërkon të atyre të dhënat e kartës së identitetit, duke thënë se do të hapte llogari bankare në emër të tyre për të dërguar parat që ai kishte nga Gjermania dhe duke u dhënë si shpërblim 50.000 lekë të reja. Në fakt përveç hapjes së llogarive, të dhënat personale të qytetarëve që binin viktima të mashtrimit, 34 vjeçari përdorte edhe për të marrë kredi në emër të tyre, në shuma deri në 7.000 euro, pa dieni në qytetarëve. Në këtë veprimtari të paligjshme është e përfshirë edhe notera Majlinda Demollari, e cila dyshohet se ka kryer notarizimin e kontratave pa qenë në dieni apo të pranishëm persona të mashtruar. Në këto kontrata, sipas policisë janë paraqitur të dhënat e rreme lidhur me adresat e banimit dhe të dhënat të tjera. Megjithatë, noterja Majlinda Demollari ka kryer veprimet e jashtëligjshme. Ndërkohë si të dyshuar për mashtrim kryer në bashkëpunim janë lënë në arrest shtëpie dhe Lindita Ndroqi, Linda Peçi dhe Rosa Liu, pasi sipas policisë kanë dhënë kredi nga institucioni financiar ku punonin mbi të dhënat të rreme dhe mashtrim. Për të katër këta persona gjykata ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Ka nisur të zbatohet faturimi energjisë me tre fasha për prodhuesit e bukës. Çmimi i energjisë do të mbetet i pandryshuar për subjektet që prodhojnë vetëm bukë, por do të rritet edhe për ato që ofrojnë edhe shërbime të tjera. Nis zbatimi i skemës së re të faturimit të furrave të bukës me tre fasha, i cili bazohet në tipologjinë e secilit prej subjekteve në varësi të aktivitetit që ato ushtrojnë. Zëvendës kryeministria njëherë është ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, së bashku me administratorin e OSHE Enea Karakaçi, inspektuan një prej subjekteve i cili krahas furrës së bukës operon dhe në shitjen e produkteve të pasticerisë dhe si bar kafe, i cili me skemën e re do të faturohet me një çmim prej 12 lekësh për kilovator. 7.6 lek për kilovator vetëm për ato njësi që prodhojnë vetëm bukë. Ndërkohë që për njësitë e tjera të cilat kanë bukë dhe pasticeri jemi 9.5 lek për kilovator, ndërkohë kemi edhe grupin e tretë, grupin e subjekteve që kanë një biznes më të madh, të cilët kanë prodhimin e bukës, kanë prodhimin e pasticerisë, por edhe bar kafen, pra të gjithë frigoriferët dhe gjithçka tjetër. Ata tashmë do faturohen me 12 lek. Kanë pasur dy kontrata, një me 7.6 dhe një me 14 lek, por duke i bashkuar ky lloj biznesi, pra me tre komponente do të faturohet me 12 lek. Sipas zëvendës kryeministres, sistemi i ri i faturimit të energjisë për furrat e bukës ka gjetur dakordësinë e subjekteve dhe do të ndikojë në rritjen e konkurrencës. Energjia shkon mbi 20% të kostos të një produkti dhe duke shkuar mbi 20% të kostos një produkti është shumë e rëndësishëm për ju. Ndaj, kur ka një trajtim të barabart në treg dhe një trajtim të drejt, edhe konkurenca me spalve do jetë e drejt, apo jo, se këtu ishte problemi konkurencës. Janë afër 2600 subjekte në të gjithë vendin që preken nga ky sistem i ri i faturimit.
Shqiptarët po tërhiqen gjithmonë më shumë për të bërë pjesë e skemës së pensioneve private. Të dhënat e autoritetit mbikëqyrjes financiare tregojnë se në fund të marsit numri i shqiptarëve të siguruar në këto skema arriti 40.000 ose rreth 8% më shumë se një vit më parë. Qytetarët shqiptar po preferojnë gjithmonë më tepër pensionet private. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë periudës janar-mars të këtij viti, në total janë regjistruar në këtë skemë rreth 40.000 anëtar. Numri i qytetarëve që është bërë pjesë e skemës së pensioneve private është zgjeruar me rreth 8% në krahasim me një vit më parë. Në vlerë, skema e pensioneve private ka arritur në rreth 7 miliard lekë, por pavarësisht kësaj tendence, pjesëmarrja e qytetarëve shqiptar në skemën e pensioneve private vlerësohet ende e ulët. Aktualisht në këtë skemë janë më pak se 3% e forcave të punës. Nëse pensionet private do të ishin më të zhvilluara, kjo do të lehtësonte barrën e skemës publike. Për të nxitur këtë skemë, autoriteti mbikëqyrjes financiare ka ndërmarrë disa ndryshime ligjore. Ndërhyrjet synojnë të ulin tarifat në rastet kur fondi tërhiqet me këste. Skema e pensioneve private mbetet ende e panjohur për popullsinë e gjerë, por ajo ofron një mundësi për rritje reale të pensioneve nga pikpamja e të ardhurave. Nëse një person ka mbyllur para në skemën private të pensioneve, paratë e investuara nuk humbasin, ato trashëgohen nga pasardhësit, ndryshe nga pensioni shtetëror që pushon se ekzistuari me humbjen e jetës së pensionistit. Pensionet private janë një skemë sociale që operojnë në Shqipëri prej më shumë se 17 vitesh dhe në vend ekzistojnë 4 fonde private pensionesh. Turizmi mbetet një ndër sektorët kryesor të nxitjes së ekonomisë dhe të punësimit në vend. Në një raport të fundit të Bankës së Shqipërisë theksohet se shërbimet dhe tregtia kanë pritshmëri optimiste për ecurinë e biznesit të tyre në muajt në vijim. Turizmi është një ndër sektorët me peshën kryesore të nxitjes së ecurisë ekonomike në vend, duke qënë se jemi në prag të nisjes së sezonit turistik, ku pritet një fluks i turistëve të huaj, shumë biznese planifikojnë që të punësojnë më shumë staf. Banka e Shqipërisë ka publikuar raportin e besimit të biznesit për muajin maj, ku rezulton se sektorët që lidhen direkt me turizmin kanë vlerësime shumë pozitive për fitimet e tyre, por edhe për numrin e të punësuarve. Treguesi i besimit në shërbime shënoi rritje për të tretin muaj radhazi, duke u ngjitur me 2.1% në maj. Niveli i tij aktualisht qëndron 24% mbi mesataren historike. Ndikim kryesor patën vlerësimet më optimiste të bizneseve për ecurinë aktuale të aktivitetit të tyre, por edhe për nivelin e kërkesës. Gjithashtu, pritshmëritë për punësim në këtë sektor janë arritur gjatë këtij muaji. Po ashtu, sipas Bankës së Shqipërisë, edhe treguesi i besimit në tregti u rrit me 1.3% në muajin maj, duke vijuar prirje në rritëse që nga muaji mars i këtij viti, duke qëndruar rreth 14% mbi mesataren historike. Në përmirësimin e vlerësimeve në këtë sektor, ndikuan kryesisht pritjet më optimiste për punësimin në të ardhmen. Pritjet për çmime në të ardhmen u vlerësuan me rritje. Ndërkohë, në projeksionet e qeverisë, turizmi është një ndër udhëheqësit e punësimit në vend dhe parashikohet që papunësia të zbresë në 9.3% në vitin 2027. Ndryshe nga këta sektor, ndërtimi dhe industria ka mposuar një ngadalësim të pritshmërive për muajt në vijim, po ashtu edhe konsumatorët vlerësuan më dobët situatën e tyre financiare, situatën ekonomike në të ardhmen si dhe blerjet në shuma të mëdha. Transporti e emigrantëve nga Italia në qendrën e pritjes në Shëngjin do t'i kushtojë qeverisë së Romës rreth 4.5 milion euro çdo muaj. Mediat italiane kanë zbuluar detajet e kontratës që thonë se në çdo udhëtim në Shqipëri do të vinë me traget rreth 200 emigrantë të shoqëruar nga 100 persona staf operativ. Italisë do t'i kushtojë deri në 13.5 milion euro transporti e emigrantëve të paligjshëm drejt qendrave të pritjes në Shëngjin. Ndërkohë që autoritetet e vendit fqinë shqyrtojnë kërkesat e tyre për azil. Kjo është ajo çfarë shkruajnë mediat italiane, të cilat thonë se diçka e tillë parashikohet në konsultimi paraprak i tregut një nisëm kjo e Ministrisë së Brendshme italiane. Kjo kosto prej 13.5 milion euro është përfshin marrjen me qiratë një trageti për periudhën 90 ditore nga 15 shtatori deri më 15 dhjetor të vitit 2024 dhe pagesën për një staf operativ që do të shoqërojë emigrantët në traget ku pritet të jenë 100 të punësuar. Sipas asaj që thuhet në mediat italiane, në çdo udhëtim me traget
Pritet që të sillen në qendrat e pritjes në Shqipëri 200 emigrant dhe në traget do të jenë 300 persona çdo rrugë, duke përfshirë këtu edhe stafin operativ prej 100 personash. Operacioni për sjelljen e emigrantëve të paligjshëm drejt Shqipërisë pritet të zgjas 6 ditë për autoritetet italiane. Dokumentat e Ministrisë së Brendshme në vendin fqinë thonë se që nga nisja e emigrantëve nga territori italian e drejt tek mbërritja e tyre në kampet e pritjes në Shqipëri do të duhen rreth 50 orë. Periudha 6 ditore që përmendet nga mediat italiane përfshin edhe momentin kur emigrantët do të shpëtohen pranë ujërave italiane. Nisja e tyre do të bëhet nga jug perëndimi i ishullit Lampedusa. Këto detaje të zbuluara nga mediat italiane bazuar në të dhënat e Ministrisë së Brendshme të vendit fqinj, vinë ndërsa këtë të mërkur vendin ton pritet ta vizitoj kryeministri italiane Giorgia Meloni, e cila ka treguar mirënjohjen e saj të thellë për ndihmën që Shqipëria po i jep Italisë në këtë kohë të vështirë. Jemi në fund të këtij edicioni informativ, por të gjitha lajmet e fundit ju gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe mund të na ndiqni për zhvillimet e fundit dhe në radio ABC 105 FM. Në orën 20 Real Story me Sokol Ballën, bashkë me ju takofshim nesër në orën 19. Mirupafshim.